Pastakimit që ka pasur me drejtorët e drejtorive komunale, kreu i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri ka mbajtur një konferencë të cilësuar të jashtëzakonshme me gazetar. Pasi ka vlerësuar muajin paraprakësi jashtëzakonisht të frikshëm, shkaku i ngritjes së akt akuzave ndaj disa zyrtarëve komunal, për që gjë sipas tij është evidentuar edhe rënje dinamikës së punimeve në sektor të caktuar, Haziri ka riktheksuar nevojën e plotësimit me zyrtar të rinë ato pozita, duke bërë të ditur se ky proces do të realizohet gradualisht. Komuna Gjilan ka kalu një muaj jashtëzakonisht frikshëm edhe në kuptimin njerëzor, sepse është ngritë një akt akuzë për krim të organizuar ndaj 39 zyrtarëve dhe ish-kryetarit komunës, dhe si pasojë e vendimit të gjykatës dhe si pasojë e ligjeve në fuqi në Republikën tonë, ne ulëtarë ndërmorëm veprime serioze, konkrete, në mënyrë që suspendimi i zyrtarëve komunal që është shërbys civil dhe shërbys publik të mos lejoj zbrastira në administratë komunale. Duke prezantuar të arriturat të institucioneve në për sektor të ndryshëm gjatë kësaj periudhe 9 mujore të këti viti, Haziri është shprehur të mos jetë ndarë plotësisht i kënaqur, veç mas me efikasitetin e zbatimit të detyrave të disa zyrtarve komunal në sektor të caktuar, duke bërë të ditur ndryshime që do të ndodhen gjatë periudhës në vijim, si në administrat, po ashtu dhe tek drejtorët e përbërjes dëritanishme të ekipit të ti qeverisës. Javën arshme pritet plotësohet dhe standardizohen disa nga pozitat që administrata komunale do t'i zavendëson përkosisht në mënyrë që ta morin mbi vete përgjegjësinë e krijimit të detyrave. Javën e ardhshme ne do shpallim konkurs për plotësimin gradual të veneve të punës, do të ketë plotësim me një ardhshëm, do të fillojmë me prokuim, do të vazhdojmë urbanizëm në shërbime publike dhe me vende tjera të domosdoshme, në mënyrë që me normalizu punën e administratës. Nën mujori, si pjesë e punës, është bloku ku ne kemi marrë qenime, kemi bërë vlerësime dhe do të marrë me veprime konkrete në përmisimin e efikasitetit të shërbisëve civil dhe të drejtorëve, drejtëve të nivelit më të lartë menaxherial. Pse shërbisëve civil? Sepse ne kemi gjetë dona që një numër shërbisëve civil nuk ka shtu i realizu detyrat për budje me atë që i kanë kontratë dhe me obligimet. Veprimet konkrete ka të boj me zbatim të ligjit, me ndryshimet veneve të punës, me avansimet veneve të punës për ata që kanë punu. Por në këtë fazë, po më duket që më shumë ka bo ndryshimet veneve të punës, se sa avansimet drejtë për detyrat, ndërsa ndryshimet faktike kanë mendon në bordën e drejtorve. Ka me prejkë bordën e drejtorve, me prejkë ndryshimin e statutit, vlerësimet janë përfundimtare dhe bordi drejtorve dhe tjetë aje cili do të prejket në kodrë të këti angazhimi. Konkret mirë që me rritë vetëm efikasitetin. Duke folur për sektorët e ndryshëm, Haziri ka veçuar atë të bujqësis për të cilin ka thënë se investimet kanë qenë të prekshme, pasi kanë përfituar rrëth 4.000 fermer në mënyrat të ndryshme, vlerat të cilave investime ka qenë rrëth 1.6 milion euro, kryesisht në mekanizm bujqësor. A i më pas ka inkurajuar fermerët dhe mbarë sektorin e bujqësis, duke thënë se do të vazhdojt me trendin e investimeve si rrëdhoje prioriteteve dhe në këti sektorin. Haziri ka vlerësuar edhe punën e drejtorisë administratës, ndërsa në lidhje me sektorin urbanizmit ka thënë se tashmë ka ardhur koha që qyteti i Gjilanit gjatë 10 viteve të ardhshme të jetë njëra nga qendrat më të ndërtuara në Kosovë. Në administratë jemi komuna cila ka avancuar dhe ka zbatuar programin tashmë një orë për gjithë ata që shfrytëzojnë teknologjinë informative. Gjilani Smart City është programin cilën ne kemi aplikuar 9 shërbime drejt për drejta për qytetarët. Dhe këto shërbime përveç që shërbimeve tjera online, e kioskeve dhe shërbimeve drejt për drejta që ne i kemi ofru për qytetarët, mendojmë që e rrëmbullaksojnë atë që Komuna Gjilanit e ka pasë tendencë fillimisht edhe punë në ndërkohë për realizimin e ofrimit shërbimeve sa më afër qytetarëve. Duke folur për sektorin e arsimit, Haziri ka theksuar trendin pozitiv të shënuar. Këtë sektore ka veçuar si shtyllë kryesore, të cilit i është dhënë prioritet, derisa për sektorin e shërbimeve publike ka thënë se janë investuar 5.2 milion euro. Në këtë sektor, ai ka theksuar jo efikasitetin e operatorve në disa projekte infrastrukturore, për që gjë është prejur të mos jetë ndari knaqër. Derisa ka folur para gazetarve, Haziri u ka atribuar qëndrimet e tia dhe vetë drejtorve prezent për si që shprehur toleron zero në të armën, derisa ka pasqyruar edhe borxhet e trashëguara. Ndërtimi i rrugëve dhe infrastrukturës në Gjilan nuk ka kompromis, ne detyre jona ka qenë krijimi i buxhetit, ne kemi kriju buxhet,
ne kemi bërë ofertë publike dhe punëmarrësi duhet me zbatu. Nuk ka kompromis për ato kompani të i neglizhojnë realizimin objektiva. Ne kemi vonesa serioze në realizimin e disa projekteve. Realizimi kësaj kontrate është obligim ligjor dhe detyrë ligjore që duhet të zbatojmë. Ne nuk i kemi obligim dhe nuk kemi asnjë obligim ndaj asnjë operatorit. Përkundrazi, komuna Gjilani ka pagu 3 milion euro borxhe këtyre operatorëve si borxh i trashëguar nga ishte administrata komunale. Jemi komuna vetëm që ka servisu borxhet, pa përmbarus, po me një servisim real të borxheve dhe në kurrez programeve të qeverisë të komunës Gjilanit, për kohës kërë më bënë kryetar. Unë e bëj apel sot dhe në dëshërime për publike edhe këtë para juve, drejtorët komunal kanë me zgjedhë mes me edhe operatorëve, ose kanë me vazhdu të honën me punu nëse zbatojnë detyra drejt për drejt, si pas kërkesa që kom bo, ose duon me i lajmru operatorë që kanë vonesa dhe të honën fillojmë ne vendosjen e zbatimit të detyres ligjore, listat e zeza për operatorë që nuk janë krypunt. Toleranca është zero ndaj mos realizimit punë. Ta shemi veç në nëntorë, kushtet nuk lejon me punu shumë, por edhe këto ditë paktat mira që ne kanë me, duhet më shfrizu, më mbyllë gjithë punë dhe gjitha detyra që i kemi realizu. Kreu i komunës së Gjilanit është përgjigjur edhe në pyetjet e gazetarëve kurreshtar, të cilat ndërlidheshin kryesisht me çështjet e qeverisjes komunale, atyre gjyqësore të kohëve të fundit, por edhe atyre në lidhje me karrierën e mëtejme personale, pas paralajmërimeve se më nuk do të kandidohet edhe për një mandat qeverisjes në Gjilan.